ndodhemi tek varezat e dëshmorëve të Adheut në Bajramsur dhe në fakt këtu është memoriali që është ngritur në nder të heroit Isa Buletini. Pra gjithë besoj e njohim i madh e i vogël veprimtarinë e tij, personazhi kaq të madh të shqiptarisë, se çfarë ka bërë dhe kontributin që ka dhënë ai për vendin tonë, por në fakt shikoni çfarë ndodh, nuk e di ku është Ministria e Kulturës, nuk di ku janë autoritetet, por ka mbetur vetëm e shkruar, dhe kjo është e shkruar dhe nuk është pra siç ka qenë në fillim. Isaja nuk ekziston më fare. Isa Buletini, as vit, as diçka, as një gjë nuk dihet. Ndërkohë janë edhe 2 3 në fakt memoriale të tjera, të cilat gjithashtu nuk kanë as emër, as një gjë dhe janë të pa identifikueshme. Pra, nëse një person vjen këtu për të parë se kujt i përkasin këto memoriale, natyrisht që nuk mund të gjej as edhe një lloj informacioni. Por edhe në momentin që ka, shikoni çfarë ndodh. Nuk e di se Isa Buletini ka thënë që unë jam mirë kur është mirë Shqipnia, por nuk e di nëse vërtet e ka merituar këtë për gjithatë se çfarë ai ka dhënë për kombin tonë. Dhe po të shikosh me vëmendje te kjo e qarë dhe të shikosh brenda, ka vetëm mbeturina. Memoriali i cili është ngritur në nder të këtij personazhi kaq të madh të historisë, është kthyer tashmë edhe në një kosh plerash. Fatkeqësi e madhe për kombin ton, cili nuk ka ditur asnjëherë ti vlerësoj njerëzit e mëdhenj këtij kombi. Prej atyre ne ekzistojmë sot.